Qeveria dhe ministri brendshëm vazhdojnë të fshihet dhe nuk jep asnjë shpjegim pas zbulimit që i bën autoritetet italiane rrjetit trafikut të drogës me avion dhe pas zbulimit se në kryet kësaj skeme mafioze ishte shefi policisë Vlorës. Qytetarë dhe opinioni publik kërkojnë dinë se ku e gjeti mbështetjen shefi policisë së Vlorës për të nisur avion me drogë drejt Italisë. Me kë ndante ai paratë e këti biznesi kriminal, cilit deputet apo minister siguron të paprekshmëri dhe garanton të këtë linë të trafikut drogës. Si u rikthye në policinë e shtetit në këtë post kyç, i përjashtuar nga policia për shkak të lidhjeve me bandat. Kjo është një ngjarje tronditëse që tregon se sa pushtet ka fituar krimi në këtë vend dhe sa shumë i lidhur është ai me qeveritarët. Pa ndërhyrjen e autoriteteve italiane, trafiku do të vazhdonte, avionët me drogë do të fluturonin qetë dhe sigurisht paratë do të vazhdonin të ndaheshin dhe qeveritarët do të vazhdonin të shtonin pasurinë e tyre. Ministri i Brendshëm është nën akuzë për këtë ngjarje dhe heshtja e tij vetëm sa implikon më shumë. Bën propagandë me ca rrënjë kanabis, ndërkohë që lejon trafikun me avion të tonelatave bim narkotike. Situata është kritike dhe ortakria me krimin ka kapur majat. Vetëm një reagim mbar popullor do të pastrojë politikën dhe qeverinë nga krimi dhe nga droga.